Bashkia Shkodër ka më pak të ardhurat për shkak të pandemisë, një gjë e tillë pranohet nga vetë kryebashkiake Shkodrës Voltan Ademi, që pranon se ka ndikim të pandemisë dhe është një situatë vështirë. Ne kemi ndikimin e pandemisë, nuk e dim se si do të vijoj për jula në vazhdim, edhe tani që flasim, kemi një situatë të vështirë. Unë biles kam bërë një kërkesë këshillit që të rishikoj mundësinë që takimet të mund të bëhen, edhe duke shfrytzuar ato takimet online që ne po realizojmë edhe në Bashkinë e Shkodrës me ditë, sepse nuk ekziston mundësia edhe teknike ka njerëz që vuajnë. Kjo përfshirë edhe administratë publike, kjo përfshirë edhe qytetarë, përfshirë edhe njerëz që mund të angazhojnë në një konsultim, organizata shoqërie civile. Pra, duhet kemi kujdesin dhe kuptohet që në kushtet e një vështirësie ne po e menaxhojmë mirë. A flas mirë në aspektin administrativ financiar. Por me buxhetin këtij viti po realizojmë investime, theksoi Ademi. Me buxhetin e këtij viti po realizojmë investimet dhe po tentojmë që të marrim një situatë të qëndrueshme të burimeve financiare dhe të shpenzimeve, në mënyrë që të shtrim këmbën aq sa kemi mundësinë, duke programuar mirë në kohë. Kjo është çelësi i suksesit. Të njëjtën gjë do bëjmë edhe për vitin që vjen. Në fakt të ardhurat nuk parashikohen në rritje, përkundrazi, ka një diferencë të caktuar. Do përpiqemi që të realizojmë, po përpiqemi që të realizojmë më me eficiencë në sa i përshëmull të implementimit me kosto më të ulta kur bëhet fjalë për investime të rëndësishme që shtojnë që na ulin konsumimin e energjisë elektrike për shembull, duke rritur eficiencën e përdorimit të financave. Kjo bën të mundur që ne të bëjmë një hap përpara, por duke përdorur më shumë qoftë eficiencën, efektivitetin dhe ato që janë teknologjia. Mendojmë që kështu do të kemi një hap përpara kur bëhet fjalë për një menaxhim më të mirë, pavarësisht me burimeve më të pakta, në mënyrë që të ecim me të njëjtin hap të qëndrueshëm që Bashkia Shkodër në fakt dëshiron. Në fakt pandemia ka dhënë ndikime në gjithë sektorët, duke krijuar probleme të shumta.